Situata mes Elionës dhe Edit përshkallëzohet në një debat të fortë, ku fjalët bëhen gjithnjë e më të rënda dhe presioni emocional rritet. Eliona i drejtohet Edit me tone kërcënuese, duke i thënë që të mos e bëj më të hap gojen, sepse sipas saj mund ta vërë në siklet dhe ta bëj horë. Ajo shton me ironi dhe arrogancë se është vetëm 18 vjeç dhe se nuk ka pse t'i tregojë asaj se çfarë është jeta, duke u përpjekur të marrë epërsi morale dhe psikologjike në debat. Edi nuk rri i heshtur përballë këtij presioni. Ai i përgjigjet me zë të fortë dhe me tone paralajmëruese, duke i thënë Elionës që të ruhet ku shkel, sepse sipas tij mund të shkel në mina. Me këtë shprehje, Edi nënkupton se ajo po hyn në një territor të rrezikshëm me fjalët dhe akuzat që po bën, dhe se pasojat mund të jenë të rënda nëse vazhdon në këtë mënyrë. Debati merr edhe një tjetër kthes kur Edi i kërkon Elionës që të mos përmend informacione nga jashtë. Ai i bën të qartë se kjo është e papranueshme dhe kundër rregullave, duke theksuar se ata njihen shumë mirë edhe nga më parë. Ai thot se kanë pirë kafe bashkë, janë njohur mirë dhe madje janë njohur edhe më herët, ndaj nuk ka nevojë që ajo të sjellë gjëra nga jashtë për ta vënë atë në pozitë të vështirë, me tone të ashpra. Edi i thot Elionës ta mbyll gojen dhe të mos sjellë informacione nga jashtë, sepse kjo vetëm sa e përkeqëson situatën dhe e nxjerr keq edhe atë vetë. Ai shprehet i bindur se gjithçka që ka mes tyre është e qartë dhe nuk ka nevojë për insinuata apo kërcënime të mbështetura në gjëra që nuk kanë vend brenda shtëpisë. Atmosfera bëhet shumë e rëndë dhe banorët e tjerë ndihen të tensionuar nga kjo përplasje. Disa përpiqen të ndërhyjnë për të qetësuar situatën, ndërsa të tjerë mbeten spektator të heshtur, duke kuptuar se debati ka kaluar nga një konflikt i thjeshtë në një përballje personale me akuza, paralajmërime dhe fjalë të forta. Kjo ngjarje nxjerr në pa sa shpejt mund të kalohen kufit në një ambient të mbyllur. Ku e më?